TV Mitrovica, nje, televizioni i parë shqip në rajonin e Mitrovicës. Edhe një propozim për programin ton këtë radhë për një këngëtare nga Prishtina, që fëmijë ajo ka nisur të këndojë atje, ndërsa në Tiranë prezantohet për herë të parë në Fest 93 me këngën Mos ma quaj diellin me gur, merr pjesë në koncertin recital të këngëtares Mirje Braha, po në Tiranë, gjithashtu në festivalin e vitit 95 dhe pasuron biografinë e saj të re artistike me pjesëmarrjen edhe në festivalin e këtij viti, pra në Fest 96, ku i urojmë shumë suksese. Ndjekim një nga këngët e njohura të këngëtares Adelina Ismaili. Kështu të dashur miq, Enci Delia, Shirli Polena, Mjallaq Andrea dhe Adelina Ismaili ishin katër këngëtarët që propozojmë të hynë në dhjetëshen e më të kërkuarve të programit Mitis Këngëve. Derisa ju të tregoni preferencat tuaja në javët e ardhshme, ndjekim tani një kolazh me këngë të muzikës së lehtë sipas renditjes në top listën tonë. Në vendin e 10 është Blona Qereti. The Sport Video M1.